Non, 15:00 që kërkon zgjimin ti Ervin. Mariana, pastaj ngrofesh. Ngrofesh, ngrofesh. Bjeta ka qenë një herë me maketove. Kemi qenë në Përmet, nuk e qenë ti Mariana, ka qenë sezoni i parë. Edhe isha me stafin e së diellës. Mi po në Përmet, ishte në kufi me Greqinë, aq lart kemi shkuar, po ishte një pamje shumë e bukur. Dielli linte vonë edhe perandonte herët sepse ishte në mes të malave. Edhe duhet të shohësh në orën 5:00-6:00, duhet të kapni dielën 4 orë mund të xhironim. Edhe e hëngrin e vina shtylla. Dhe u çuaj para, tu bë, po bënte reçel me ftoj. Filloi duke bërë reçel edhe pyesi an, "Or vini tha të lutem mos më pyetas, nuk më vin mendimin, akoma jam në gjumë." Ska pasi. Dhe u kujtoi që tjetër ke Gramsci, kemi qenë tek një fermë në Grams, edhe kanë qenë 200 të mëdhej. Edhe do bënte neve hapjen. Janë të ato qenë që ruajnë delet, po. Ke parasysh më të usullë ato... Qenë sa, ne ju friksua, se unë s'kisha friksu, unë vdes për ato. Vdes për gjithë, ka pas tërit, edhe unë mbaja, bashkë me Marianë, dhe i thoshtë, Ervini, e bëjmë dhe një dubel, unë dridhesh, edhe nuk duhet e ejpje vetët, pse, se ke një të aferm në kuisha në Përmet, duke shku, duke zju Manushin, se edhe Manushin sa më lini nga ora 9, edhe unë tash Manushin, zjo, ku mos ullën 200 mua. Zjo Manushin, tito! Gjire ta kam ishtë, atë që ako vendën, ka marrë të merë me sy, dhe ku shkova atje, unë që bërë i barë, po që aki ishte, ama me tash në ditë në këto qedi jetës, po diku jam. U a zëmë për të qeni, me dili për para, nuk ka për të harukur dhe u zotë a jepja vetës, duhet vazhdojnë, me të abonim. Kur mbarum gjithë tashon dëgjoj atë se mi kuptyra mua për këto që do të lutem pasi shoh më vërdallit ashtu. Çfarë tova? Mirë, ja ke. Ma dashë të hoqën çik frikën.